Ekipi i futbollit të femrave i Vllaznis ka rritur një tjetër fitore në ndeshjet e vlefshme për Ligën e Kampioneve që janë zhvilluar në kryeqytetin e Bosnjës, në Sarajevë. Në takimin e tretë dhe të fundit në grup, vajzat Shkodrane janë ndeshur me kampionët e Luksemburgut, ekipin e Betenburg, dhe kanë fituar me rezultatin 2-0. Ndeshja pritej që të ishte e lehtë për ta dhe ashtu ka ndodhur, teksa kanë dominuar nga fillimi e deri në fund. Rezultati është zhbllokuar shumë shpejt, që në minutën e 8 të takimit, kur ka shënuar mbrojtësia e majtë Sara Maliqi, ndërkohë në minutën e 23 ka qenë shqiptaro-amerikana Kristiana Maksuti, që ka dyfishuar rezultatin. Në pjesën e dytë trajneri Nikolin Leka u ka dhënë mundësinë të aktivizohen edhe lojtarëve që kishin luajtur më pak në dy ndeshjet e para, por nuk ka patur gol tjetër dhe përfundimisht 2-0 për Vllaznin. Ekipi kampion i vendit tonë e ka mbyllur ndeshjet në grup në vendin e dytë me 6 pikë të grumbulluara, ndërkohë që në vend të parë është renditur PAOK me pikë të plota 9. Sipas rregullores për natyrën e dytë të këtij kompeticioni, është kualifikuar kampionja greke, megjithatë pas reklamimit të bërë nga ekipi i Vllaznis për aktivizimin e një lojtareje të pafederuar nga PAOK-u, pritet që UEFA të penalizojë atë dhe nëse ndodh kjo, atëherë me rregullore do të ishte ekipi Shkodran ai që do të kalonte në turin e dytë të Ligës së Kampioneve. Apelimi është bërë dhe tashmë pritet vendimi i qeverisë së futbollit evropian. Paraqitja këtij viti ekipit të Vllaznis në arenën evropiane është më e mira e arritur ndonjëherë. Kjo edhe nga suksesi në 2 nga 3 ndeshjet e grupit. Ky sukses është një tregues i qartë i progresit të bërë në futbollin e femrave në vendin tonë dhe veçanërisht në Shkodër.